Quindi ciao, come stai? Mi chiamo Hams TV. Oggi Hamza, sono arrivato in un video Twitter. Mi pare se mi hanno visto i video, ma se non mi vuoi subscribe channel, per un po' piace, ma per family. Cusco, Instagram, taban follow, Hamza BTG Pace, da Hamza Underline Maps TV. Cusco Facebook, ne taban fortune like, Hamza Underline Maps, and Don TV. Sono arrivato in un video, si sa, gaming, Free Fire, Loyan. Sot jam veç vet, nuk jam me asni shok ose me uvejzin. Jam veç vet dhe të provoj me bu një video. Ta është hi class 4 ranket. Ta shumë se shka pëndoll. Ok, start. Inshallah në pranon me njëher. Që të hinat lujna. Ti video në fundit, kure kum bo Free Fire, asni s'kum hi më të kjo lojtë. S'kum pazat në asni shane këtë në tijtë. Edhe të qëtaj mas që atyre ditve që kjo është hera e pak. Edhe të shumë se shka ka me ndohë. Servera se në të në planu në dishka. Nështë janë full. Kejtë zanë të lujtë. Ok, vishka të shumë është konej. Kush? Këtë më shirë këpën. Plane. In group. Se dhe jam më shkrujt. Dhe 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 së pëshvihet që. Këtë më futja në të më shtije. Vizve, të ashtu është të kamë ndih squad. Pesoj më mëra me na ekip të fort. Edhe më së më lëjë këna të temi e 500 subscribers. Qovëse i bojnë 4000 subscribers, keni lip shumë room tour. Kam e bojnë i room tour. S'kam në nëjë dhomë speciali, për shembol nëjë studio ose nëjë sen. E kam një dhomë normale, bashkë më vejzin. Edhe kam e bojnë dhomë, kam e bojnë fillimet e mija në YouTube. Këtë me një video për mdete, kam u kam speciali për 4000 subscribers. Kështu që kur t'i bojnë 4000 subscribers, kësmet këna me bojnë qatë video. Ok, gëtë të meqin. Ja vënë mute kejtëve. Se ishin arab në doket. Juhu, pin shpi, jen shpi, pin, kullum, kullum. Kur t'i bish kojshiz në tavënin të bukës. Ua, kësajta. Op, op, op. Të kumë një... Oh, na, shit. Na, i se posh. Oh, tëra vejta, veç mund të më gjithë. Ajde, ekipës. Squad. Tja baj, kejtë vër like, ekipës tem. Okej, kejt i ka nukë në doket. Kejt janë të nukët, veç një ka me gjallë doket. Okej, victory. GG, bravo ekip. Hajde, ta marrë që këtë. Një ka thik. Për pancir spota, lek. E du të me këshirë një lej lek, qëtash. Nuk e po ta lekun, po ta sho lej lekun. Hajde. Ajde një bojahë ta bojnja këta, bojahë, qështë të duhet. Hynë mërë e mërë e na. High ground, mërë. Okej, nëk. Hopë. Shumë ka... Okej, low, low, low e këmë dalë qatë. Okej, ti mrena.
Dört mü falan lan ya. Oh. GG, the newcomer. Pilot vet, I know, ka. Fuck it, let me go good. A travail, I'm not going to go to the castle. Okay, victory. Okay. Motion on the topa, at the bottom. Spomar hitch bill says, Dimeluit. My bills, come from Bosnia, his for channel. Gucci! Am I mad? Yes, we should. Okay, I love. A copper high ground, did it? Did you get it? She go and school, get the keep I am. Oh, he pish up. Oh, no, come on. Take a moment, move. Oh shit! Lomar a coxna! Mashpaid. Okay, victory. 3-0. Okay, mushrooms. Let's Android me Thompson. E preferoj Thompsonin shumë se më të afru pingatit është shumë e keqe. Veç e mon këtë trus, plumit edhe shkollë më. Ama duhet me hikë sa më shpejt këtu se jenë në hapsirë. Oh! A të shote këmë rokë, një onit kërë këmë rokë, rame të leshtë. Okej, mire vëme. Op! Shishu Maroki! Shit! Shishu Maroki! Një 4 kills I kam do këta? Po 4, mas shumë të I pas ka 5. Ilgi pështon. Ok, me bronza nësoj kofshme. Do më thonë... Se na hesh ma të fort, nësoj na, a me na të fitu 3-1, po ma sa në dhe nuk I dje se shka ndollë dhe në fun. Lohën, që personë. Op! What? Nuk të mëre? Oke, vesh një ka mejt. Shumë asë qëti. Qa. Okej, gjëri. Gjëri. Buja. Fakt? Kjo veç fitore.
provoj pak më qështi me AK-47 edhe që ma dha një ull, 2 dha dush me melon për nëjse 7 kilsa erati GG, 7 kilsa edhe e kemi jetë me përdori të golda ose jo, s'pi përdori heq ato goldat heq s'pi përdori e vetë sa del skrinin e maherëshëm okej, dal okej, ma sënë më lejë më mërë me atë që ka përqyë që kjo video më sënë me vo like, share, subscribe edhe shqemi në video në tjetër peace u vejzim që peace.